Dashur miq të Vizionit të pasdites e të Vizion Plus. Mirë se keni ardhur. Siç e shihni, ne sot nuk jemi në studio, jemi takuar në një tjetër ambient, këtë herë në terren, në një tjetër qytet. Kemi vendosur të udhtojmë drejt qytetit të Lezhës dhe jo pa shkak. Së bashku me stafin ton, kemi mbritur këtu në një vit të rëndësishëm për Lezhën, por edhe për gjithë Shqipërinë. Në fakt, Lezhë njihet si qyteti i dy gjergjve. Ndaj ne sot në dy pjesë të ndara të këtij emisioni do fokusohemi pikërisht këtu, tek Gjergj Kastriot Skënderbeu, meqense është shpallur dhe viti i tij, dhe tek atë Gjergj Fishta. Do të kemi intervista, do të kemi personazhe të ftuar, do të kemi pak nga gjithçka, pak nga historia, nga tradita, nga lashtësia, nga kultura, kulinaria, muzika, folku, veshjet karakteristike dhe gjithçka që e bën qytetin e Lezhës. Ne sot, ndër të tjera, do të zbulojmë se cilat janë disa prej arsyet më të forta që ne duhet të vim këtu për ta vizituar si qytet dhe në të njëjtën kohë për të parë nga afër destinacionet turistike që Lezhë na ofron. Ndaj së bashku me të ftuarit tan, ne do të mësojmë më shumë dhe i ftuari i parë është pikërisht përfaqësues i Bashkisë së Lezhës, drejtori i arsimit, turizmit, kulturës, rinisë dhe sporteve në Bashkinë Lezhë, ku na pret për të na dhënë një intervistë e për të na treguar se çfarë duhet zbulojmë nga Lezhë. Ju prezantoj me zotin Ardian Laçi, i cili është drejtori i arsimit, turizmit, kulturës dhe sporteve në Bashkinë e Lezhës. Mirë se ju gjetëm. Mirë se erdhët. Jam mësuar që i pres miq në studio, aty ku i them mirë se erdhët, po tani jeni ju që na prisni ne, po në fakt është kënaqësi që keni rezervuar pak kohë për të qenë pjesë e vizionit tonë të pasdites. Dhe në fakt të flasësh për qytetet dhe për mënyrën se si jeta funksionon, sado që të flitet në përthyes televizive, është tjetër gjë kur shkel konkretisht dhe i sheh nga afër. Dhe në fakt përshtypja e parë që Lezhë të krijon është një qetësi dhe një paqe që nuk di nëse është e tillë dita përgjithsisht apo është mes jave, është ende herë dhe njerëzit janë në punë, janë në shkollë. Unë ju falenderoj që keni zgjedhur Lezhën dhe me kënaqësi mbushëm dy fish nga konstatimi juaj që keni gjetë qetësi dhe këtë frymëzim në Lezhë dhe ju garantoj se Lezhë kështu nuk është vetëm sot, është çdo ditë. Është në çdo moment, si pasdite, si paradite. Pavarësisht se njerëzit janë në angazhime pune, shkolle, etj. Ato kanë mundësinë, kanë edhe kohën të jenë edhe pjesë e aktiviteteve, pjesë e gjithë performancës së bashkisë apo të shijojnë jo vetëm banorët, por edhe vizitorët që vinë këtu, sikur mbushen me ajër, me shpresë, me histori, me kulturë, me traditë. Në fakt, ka pak nga të gjitha. Ndaj dhe ne zgjodhëm Lezhën për të udhëtuar një puntat të emisionit tonë, dhe në fakt Lezhë në këtë hapësirë t'i ofron të gjitha. Ngado që ti rrotullohesh ka një institucion të rëndësishëm përballë, që pa diskutim se cili flet për gjurmë, flet për histori, flet për kulturë, flet për muzikë, për traditë, për kulinari e gjithçka tjetër. Kështu që nëse unë do e kisha vizitën time të parë në Lezhë sot, si të ma përshkruaje me dy fjali? Lezhë ju duket vërtet e vogël dhe ndoshta në organizimin administrativ është një njësi në duke e vogël, por është një njësi jo fort e vogël. Është një njësi e madhe administrative, është një bashki e madhe në sipërfaqe, në territor dhe kështu, edhe në banor. E vogël në sipërfaqe, e madhe në bujari, e madhe në histori, e madhe në trashëgimi, e madhe në të gjitha aspektet, me pasuri të mëdha natyrore, me pasuri njerëzore, pra kulturore, dhe me një trashëgimi e cila brez pas brezi është kultivuar dhe është mirëmbajtur, është transmetuar brezave dhe ne sot kemi çfarë t'i ofrojmë vizitorëve dhe gjithë atyre që kanë kuriozitet ta njohin nga afër dhe duhet thënë në fakt që për fat të mirë vitet e fundit Lezhë ka filluar të përmendet dhe të frekuentohet. Kam përshtypjen shumë e më shumë nga turistë vendas por edhe të huaj. Po sigurisht numri i vizitorëve në Lezhë nga vitin e vit vjen duke u shtuar. Kjo është edhe konstatim dhe në statistikat që ne kemi. Investitorët vendas janë më të shumë sigurisht, por edhe investitorët të huaj janë shtuar nga vitin vit. Kemi vizitorë kryesisht nga vendet e rajonit, si Kosova, Maqedonia, Kosova është pjesë e jona, po rajonit e Maqedonia, kemi nga Polonia, kemi nga Gjermania, bilezveren
sezonin veror që kaloi, ne kemi pas vizitorë nga Vietnami, të cilët kanë qenë mjaft të shtuar për vendin tonë, nga Izraeli, kemi pas grupe izraelite të cilët kanë shpreh interes të vinë dhe të vizitojnë Lezhën. Le të ndalojmë pak tek viti i Skënderbeut, por edhe tek 2 mars, një datë shumë e rëndësishme, për të cilën vetë Lezhë është duke folur vazhdimisht me të madhe për ta kthyer në një ditë të shënuar apo jo, për atë mos kaloj më me kaq pak vëmendje. Më keni ngacmuar tek ajo që neve kemi me merak, me përzemër, pra 2 marsin. 2 marsi, duam apo s'duam ne, është një ngjarje historike që evidenton Lezhën në arenën kombëtare dhe ndërkombëtare. Dhe Bashkia Lezhë vazhdimisht ka tentuar dhe prap do të tentoj, pra ka synuar, ka kërkuar qeverisë shqiptare që 2 marsin ta shpallim festë zyrtare. Për vetë rëndësinë që ka, sepse ne gjykojmë se 2 marsi është identiteti i kombit tonë. Pra, jashtë kufive territorial që ne kemi sot, jashtë kufive zyrtare. 2 marsi i ka përcen kufit kombëtar, sepse ai realizoi identitetin e kombit tonë. Dhe me këtë arsyetim ne vazhdimisht kryetari i bashkisë i ka kërkuar qeverisë shqiptare që ta shpalli 2 marsin festë zyrtare. Dhe në 2 mars 2019 me ngritjen edhe të përmendores, mendoni se do të kemi një festë zyrtare? Si parashikohet? Tani gjithçka ne dëshirojmë. Dëshira shumë e madhe. Ne të gjitha aktivitetet artistike, kulturore, tematike që kemi realizuar, kemi integruar me figurën e heroit tonë kombëtar. Pastaj në nëntor të 2017-s, kryeministri ose qeveria shqiptare shpalli vitin e Skënderbeut. 28 nëntor 2017, 28 nëntor 2018, i cili shpresojmë që të finalizohet me inaugurimin dhe të investimeve që po bëhen në memorialin kushtuar heroit tonë kombëtar. Që ne do zhvendosemi pak më vonë, sepse është ende duke u punuar apo jo? Po, sigurisht që po punohet. Dhe në këtë vit ne kemi pas një sër aktivitetesh, qoftë dhe aktivitete tematike, të cilat siç thashë në 2 mars, është 18 janari, sezoni turistik. Ju këtu e dini shumë mirë se si jeta funksionon dhe se si është organizuar. Por për ne që e vizitojmë pak orë dhe largohemi, si është jeta kulturore, jeta sportive, jeta e të rinjve? A kanë mundësi të argëtohen? Në çfarë ore mbyllet jeta në Lezhë? Jeta e familjarëve, e shtëpijakeve, pse jo? E niveli i jetesës, punësia pa punësia, ma përshkruan të ndoshta i përmlodha të gjitha në një pyetje, po për të krijuar një ide se madomendja çdo qytet ka nevojat e saj, pavarësisht se ne e duam dhe e lidhim me atë që ne në të vërtet jemi, dhe pa diskutim që Lezhën askush për juve këtu nuk mund ta shoh pa vlerat që ajo ka. Por sigurisht që besoj se duhet të ketë nevojë edhe për një dorë për qytetarët e saj në fund e fundit. Sigurisht që Lezhë është një qytet i qetë, është një qytet që jeton me traditën familjare, me bujarin, jeton me shpresën për një ditë më të mirë nesër dhe sigurisht që dhe jeta këtu është harmonizuar. Duke qenë një qytet i vogël, ndoshta në Lezhë nuk është mundësia sa në një metropol që ketë aktivitete të cilat motivojnë të rinjt që të bëhen pjesë e këtyre orëve të mbrëmjes apo jetës së natës e tjerë, por kjo në Lezhë evidentohet më shumë gjatë sezonit veror, sepse edhe të rinjt që janë në studime, sepse Lezhë është një qytet ardashës, por dhe arsimdashës. Pra, rreth 95% e të rive vazhdojnë fakultetet, pasi mërën gjimnazin, dhe duke qenë se janë një rini arsimdashëse, këto gjatë periudhës së dimrit janë në universitete dhe Lezhë më shumë gjallërohet fundjavave dhe verës, ka dhe jetë natë. Kurse tani, të themi të drejtën, jeta në Lezhë është pak më e reduktuar në zgjatjen e ditës, pra familjarët mbyllen brenda pak si shpejt në krahasim me metropolin apo me qytetet e tjera të zhvilluara, por një vizitor ose një person apo një grup që do të vizitojë Lezhën ka shumë mundësi ta vizitojë Lezhën, ka shumë destinacione, po. Unë falenderoj shumë për bisedën që ndan bashkë, për kohën dhe të uroj punë të mbarë, ditë mbarë në vazhdim, se e di që ke takim tani sa do të ndash nga ne, kështu që ishte vërtet kënaqësi, ne do vazhdojmë vizitën tonë nëpër Lezhë, kemi të tjera ndalesa për të bërë të tjerë miq për të bërë pjesë të pasdites tonë. Faleminderit.
njoftuam edhe pak më parë që në Lezhë do të ndalojmë në disa destinacione të rëndësishme për t'ju informuar edhe ju, pse jo për të rikthyer edhe një herë vëmendjen në histori e në vlerat pafundme që Shqipëria jonë e bukur ka dhe qyteti i Lezhës gjithashtu. E sigurisht nuk ka se si të mos ndalonim në vendvarrimin e Skënderbeut. Jemi në vitin e Skënderbeut, aktualisht në vendin pas meje është duke u punuar, është duke u restauruar, brenda aktiviteti me siguri do të jetë gati për t'u inauguruar edhe për t'u vizituar edhe nga të gjithë ju. Brenda më pret drejtori i monumenteve të kulturës zoti Paulin Zefi, gjithashtu edhe Genc Hajdari, një ndër skulptorët më të famshëm që ne kemi, i cili është në proces pune. Për të parë se çfarë ndodh pas meje, më ndiqni. Zoti Paulin, mirë se ju gjetëm. Mirë se Danila. Ju falenderoj që keni hapur dyert e shtëpisë, po i quaj kështu se jeni edhe me punime. Është kënaqësi gjithmonë, keni dyert gjithmonë të hapura as bash. Është e gjitha e jona që sot na keni mirëpritur kudo që kemi shkuar në fakt në qytetin e Lezhës, dhe jam shumë e kënaqur për këtë. Do doja për ata që ndoshta janë duke na ndjekur tani dhe nuk e kanë vizituar kur Lezhën. Flitet për monumente kulture, flitet për destinacione, flitet për vlera e rëndësishme të mëdha që vetëm këtu mund t'i gjejmë. Më të rëndësishmet, këtë do të quanim? Atëherë, nëse se rendisim bas listës monumenteve të kulturës, Lezhë ka një sipërfaqe relativisht vogël, por numri monumenteve është i madh, po themi, konsiderueshëm i madh. Nëse nisim nga qyteti, objektet kryesore këtu në radh parë është parku arkeologjik i qytetit me sipërfaqe për 22 hektarësh, kështjella dhe vendvarrimi i 6 kastriotit. Kemi edhe monumente të tjera, banesa, kemi site arkeologjike të ndryshme të përhapur në të gjithë hapësirën integrale, simbolën bashkia e Lezhës dhe edhe në njëjtën kohë dhe sharku i Lezhës, përfshi Mirditën dhe Kurbinin. Objekti më i vizitueshëm, më i rëndësishëm normalisht, jo vetëm për Lezhën, fakt, është më i rëndësishëm në të gjithë hapësirën shqiptare, është pikërisht kjo. Katedrala mesetare e Shën Nikollit dhe përmendorja vendvarrimit të territorit kombëtar Gjergj Kastrioti i Skënderbeut. Edhe për numrin e vizitorëve si objekt ose marrin veçantë si objekt, nuk mund ta krahasoj me parkun e Botrit dhe të tjerë, por si objekt i veçantë është më i vizituari në Shqipëri. Për jashtë muzeun, po themi muzeu Krye, sepse aty vizitohet muzeu dhe kalaja në atë kohë, si objekt i vogël, është monument, është më i vizituari. Vitin e kaluar kemi mirëpritur 24.208 vizitorë. Pjesa më e madhe prej tyre normalisht rreth 60% janë shqiptarë të Kosovës, kurse numri më i madh nga vendet e huaja janë kryesisht izraelit dhe hungarez. Do doja që të shohim disa gjëra më konkretisht, meqense ne jemi këtu dhe nëpërmjet kamerës edhe publiku arrin të lexoj vlerat e vendit ku ne ndodhemi, duke i parë më konkretisht. Ku do ndalojmë? Atëre, këtu kemi, ky është që thashë objekti kryesor, që fokusojmë edhe turistët kur vinë dhe vizitorët. Normalisht bëhet shpjegimi i parë këtu, një historik i shkurtër për mbledhjen e qytetit dhe në njëjtën kohë dhe vazhdojmë atëherë me historikun e Gjergj Kastriotit, biografinë e jetës së tij, edhe ndryshime ndryshme që ka pasur Shqipëria ndër vite, ndër shekuj, edhe veçanti vetë qyteti i Lezhës. Atëherë, ky kompleksi vet, kështu është ndërtuar në vitin 1981 ka marrë formën që shohim sot. Kjo me kolonadën e mbulesës. Mbulesa është zëvendësuar mbas këtij projekti që është implementuar kohët e fundit, jemi në fazën e përfundimtare, domethënë po finalizojmë projektin, i cili projekti është përgatitur nga Bashkia e Lezhë, nga sektori jemi dhe Bashkia e Lezhë, dhe është financuar nga Qeveria Shqiptare në kuadrin e vitit mbarkombëtar Gjergj Kastriotit Skënderbeut. Nuk ka ndryshuar normalisht struktura, vetëm muret janë konservuar, një pjesë është restauruar koherent dëmtuar, janë fugatuar, pjesa mureve antika do të është prek me dorë, ndriçimi është sistemi kretiri, sistemi ndriçimit, në ndryshim nga i vjetër është ruajtur edhe i vjetër është bërë sistemi i ri. Nuk janë prekur strukturat por gjatë natës është ndriçuar. Gjatë natës ka pa me shumë më të bukur madje se sa. Shumë më bukur natën. Edhe zakonisht edhe aktivitetet kulturore i kemi bërë gjatë natës, tani do të vazhdoj, do ta kthej në normë, do të bëj gjithmonë pothuajse natën, sa shumë më bukur. Ka tjetër magjia apo jo? Po shumë më bukur. Sidomos gjatë verës, po themi kur edhe emigrantët vinë shumë. Ka më shumë fluks, ka më shumë. Po normalisht. Edhe numri më i madh i vizitorëve shënon pikërisht atë periudhën, domethënë nga muaji maj deri në muajin shtator, dhe normalisht këtë periudhë klima na favorizon, mund të bëjmë aktivitete zakonisht në darkë, më mirë se sa gjatë ditës. Këto ditë që është duke u punuar, është mbyllur për vizitorët apo jo? Është mbyllur, domethënë zyrtarisht afati i përfundimit punimeve do të 18 dhjetor. Ne rritëm që kemi vazhduar, ne kemi përfunduar punimin, po themi me maksimum edhe 10 ditë të përfundon gjithçka. Tani pritet përgjigje nga Ministria e Kulturës, Qeveria Shqiptare, kur do vendoset data për inaugurim. Unë mendoj, kam bërë edhe kërkesë, mendoj se data më e përshtatshme normalisht është 28 nëntori, nga që mbyllen edhe kalendari i aktiviteteve në kuadrin e vitit mbarkombëtar Skënderbeut, pra do të ishte data më e përshtatshme, por kjo nuk varet nga unë faktikisht. Se këtu maksimumi 10 ditë. Tani jemi në fazën, si shihni vetë, trajtimit të freskës së Shënkollit, i vetmi fresë ka mbijetuar sepse Ky objekt, po themi, religioz e ka nisë jetën e tij, ekzistencën e tij si objekt që në shekullin e dytë para Krishtit, kur ishte akoma një tempull pagan iliro-roman, me ediktën e Milanës vitin 313, kur Krishterimi u shpall fesë zyrtare në Rom, atëherë u përshtat si kish, objekt kulti krishterë. Në vitin 1054, kur u ndan kisha skizma greke, kur u ndan kisha
katolike perëndimore dhe ajo lindore ortodokse, kjo normalisht mbeti e lidhur me Romen, pra me kishën katolike romane. Dhe në vitin 1580 u kthye në xhami, përshtatet xhami, u braktis nga tursit, u përshtatet sërish xhami. Dhe në vitin 1979 ndërhyrja e fundit, që e ka dhënë këtë formë, duke ruajtur vetëm strukturat morale origjinale të shekullit 15. Dhe kjo ka një lidhje veçantë, jo vetëm beslidhja, këtë objekt, por beslidhja e Lezhës dhe vdekja dhe varrosja e kombëtar këtu, por ka edhe një kërkesë të dokumentuar të Gjergj Kastriotit dërguar papes, Papa Kaliksit, për të restauruar këtë kishë e cila ishte djeg pas beslidhjes së Lezhës, se djeg aksidentalisht. Edhe një letër përgjigje, korrespondencë mes tij dhe Papa Kaliksit, i cili kthen përgjigjen se ne do të ndihmojmë, por në njëjtën kohë kërkojmë edhe banorëve të Lezhës besimtarëve që të ndihmojnë punë vullnetare, ta rindërtojmë si objekt. Paulin, kam një pyetje të fundit. Sigurisht që keni informacion aq shumë sa që ne do qëndronim me orë të tëra këtu dhe do merrnim shumë se sa kaq. Në mendjen tënde, a flitet për Lezhën ai sa duhet? A njihet Lezhë ai sa duhet? A njihet historia ai sa duhet? A njihen heronjtë tanë ai sa duhet? A njihen monumente të tilla me vlera të padiskutueshme? Faktikisht Shqipëria, duke pas sipërfaqen e Shqipërisë, një përfaqësi relativisht e vogël, se nera duket e madhe sa 7 leu jon, por ka një numër të jashtëzakonshëm monumente kulture, por ka edhe objekte të tjera që s'kan status e monument kulture, që janë objekte trashëgimisë tonë kulturore kombëtare me vlera të jashtëzakonshme. Fatkeqësisht shumë pak prej tyre janë të njohura. Kemi histori të mrekullueshme, edhe trashëgimi kulturore me të vërtetë lakmueshme nga kushte tjetër, pavarësisht se ne nuk e respektojmë dhe nuk e promovojmë aq sa duhet. Madje as nuk e mbrojmë aq sa duhet. Kjo është për ta. Shpresoj që kur të jemi bashkë tjetër, të jemi më optimist për mënyrën se si. Jo, pa diskutim, pikërisht, ato pritshmëri që kemi të jenë të realizuara. Falenderoj vërtet për kohën dhe për gjithçka ndam së bashku. Ne do të ndalojmë tek mjeshtri që është duke punuar për të kuptuar se në çfarë faze jemi edhe çfarë është duke bërë Gens Hajdari. Faleminderit. Faleminderit juve. Profesor, përshëndetje. Përshëndetje. A mund të shkëputim vetëm pak sekonda nga puna? Patjetër. Ndjes, e di që për artistët, kur nis puna, është ndaluar të flitet, të ndërpritet, se është çështje frymëzimi, apo jo? Në këtë moment nuk jam artist. Okej, në restoran. Po mirë, në rregull, sidoj që ti të ishte qetësi kur ne erdhëm, që do thotë ju kishin lënë të qetë. Ë? Po, patjetër. Çfarë po ndodh brenda? Aktualisht çfarë procesi puna jeni duke bërë? E kuptojmë dot ne që nuk jemi profesionistë dhe as artistë? Vendvarrimi i Skënderbeut është vërtuar mbi një kishë. Kisha ka qenë patjetër brenda e pikturuar, siç janë gjitha kishat bizantine. Aq më tepër që ka qenë një kishë me një influencë shumë të madhe në zonë. I vetmi fragment që trashëgojmë dhe ka ngelur është ky. Rishti i parë që është mbi bazamentin e kishës, që është tërë facadë, tërë nausin ose në pjesën e brendshme të kishës, është gjithmonë me shenjtorët që kanë qenë heronjtë e kishës ose mbrojtësit e kishës. Kështu quhet në artin bizantin. Është një fragment i një shenjtori ose një ruajtësi të kishës apo një mbrojtësi të kishës, por shumë i dëmtuar dhe e trashëgojmë në një moment që është i regresuar komplet. Mundojmë të ruajmë çfarë ka ngelur. Të paktën deri në këtë moment shikoj që regresimi ka qenë shumë i madh. Nuk është se kam parë tash, unë kam punuar në kohë gjatë disa momenteve, por ka një gjë që në 1981 është restauruar, ky pothuajse kjo situatë ka qenë. Në këtë gjendje le të themi, nuk është se ka qenë më mirë apo më keq. Jo, nuk ka qenë më mirë, është në këtë gjendje ka qenë. Duket se ja zhvillohet veladoni i shenjtorit, ka kornizën anës të motiveve, diku ku ka qenë portreti ka ngelur shumë pak, po këtu ka ngelur portreti shumë pak. Po. Është pothuajse i zhdukur apo jo? Mos e syrim nuk arrin ta identifikojë. Një gjë më bën përshtypje që mendoj që duhet jetë afresk shumë i vjetër ose shumë i dashur, them, për arsye se ka mbi muraturën e gurt, ka pak suvatim dhe pak, si thua, pjesë që pikturohet. Kjo tregon që është shumë i dashur dhe shumë i vjetër. Nuk është kap, për shembull, siç përdorin në kishat e reja bizantine 1300-ta, 1400-ta, 1600-ta, deri në shekujt tan të vëllezërve koçar që kanë pikturuar disa kisha që ka astar, ka pelikulin, ka shumë gjëra të tilla që e bëjnë të trash, për shembull suvan ndaj muraturës. Këtu e kemi direkt pothuajse vende ajo kalon në formacionin dhe në atë, si thua, siluetën që kanë gurët, tregon që është mozaik i tamam shumë i dashur. Më fal, afresk shumë i dashur. Deri në çfarë do
do shkoj restaurimi? Do t'jetë më e lexueshme për syrin apo ka një nuk gjë preket aq shumë sa ta intonacionet të pikturimit nuk do t'japin bashkë se quhet përgjigjëstrim dhe nuk është gjë e mirë edhe për ne nuk është drejt, nuk është në teorinë e restaurimit ajo punë, nuk lejohet. Problemi është që do të mbushim këto pjesë që janë të tëra të rëna edhe të regresuara, do të bëjmë një intonim që të mos dalim as mbi pikturën, as nën pikturën, që të jetë e përmbajtur e gjithë kjo, edhe të kornizohet bukur, që të mos duket e shëmtuar, për arsye se kur ajo bëhet shumë e regresuar dhe e lënë sikur e ka ngënë diçka, ajo është e shëmtuar, pastaj edhe nuk është më e bukur. E kuptoj. Profesor, ishte kënaqësi të marrim kohë nga puna dhe një informacion më shumë, me siguri shumë shpejt do të jetë e përfunduar e gjitha, kështu që për gjithë vizitorët dhe ata që duan ta shohin më nga afër, do të jenë dyert e hapura. Ju uroj punë të mbarë në vazhdim. Faleminderit. Ishte kënaqësi. Miqtë e dashur, ne të shkojmë në një hapësirë publicitare, por do rikthehemi sërish në Lezhë për të shkuar në të tjera destinacione, për të marrë të tjera rrëfime në lidhje me Lezhën. Pas pak.